Zyrtarët në Meksik kanë thënë se kanë vrarë një trafikant të drogës për të cilin ishte deklaruar dikur se që e vrarë para 3 vjetësh. Nazario Moreno, i njohur me emrin El Mas Loco, i çmënduri, ishte themelues i kartelit La Familia dhe njësi lideri i saj shpirtëror. Vdekja e tij së pari u raportua në vitin 2010, mirë po trupi nuk u gjet kur. Policia thotë se përfundimisht e gjeti atë në shtetin Michoacán, ku dhe e vrau. Sipas zyrtarëve të policisë, identiteti i Morenos është konfirmuar me 100% siguri nga ana e shenjave të gishtrinjve.